pse kena ardhë. A unë është nga të regu që ka ndohë sot në takimin me ambasadorin Amerikan Philip Costner dhe a do të mbetet taksa apo do të suspendohet? Faleminderit shumë. A që kjo pyetja? Ne kemi faleminderit për pyetje, do të thotë ne ta kemi thirrur nga kryetari i kuvendit, ka dhe veshjeri ka ndohë sot në ora 12 në zyrën e kryetarit veshjeri, kam qenë edhe unë prezent, me ambasadorin Amerikës, zotin Costner. Biseda ka qenë dialogu, pra zhvillimet të dialogu të ndërlidhura edhe me taksën e vendosur nga institucionet e Kosovës, edhe të quaj ashtu mundësit për në të ardhmen, që me mrite një avancim në dialog, pra kjo ka qenë biseda, nuk ka ndonjë ndryshim të madh, pra po ka qenë një bisedë e mirë. Taksa, ju e patu krytë takimit qeverisë. Edhe ne kemi dëshirë me hek taksën, pra me të vërtit kemi dëshirë, me hek edhe e synojmë pra hekin e taksës, edhe fërshka kësë është sugjerim pra i aladve tonë, i Amerikës, po edhe pse e ndërlidhim pra hekin e taksës me një marveshje që të përfshirëshën me Kosovës dhe Serbisë për njohje, pra edhe ne kemi dëshirë edhe synojmë sa ma shpejt me hek, e këshim hek sot ju sigurajnë, si ku të mërishin një marveshje, fra gjithë përfshirëse për njoja reciproke.